Vetëm shpenzimet në shëndetësi tregojnë një diferencë të madhe krahasuar me vendet e rajonit. Shpenzimet për shëndetësi në Malezi arrinë në 10.6% të prodhimit përgjithshëm bruto. Në Bosnjë e Hercegovinë janë 6.7, shpenzimet në Serbi janë 5.1, në Maqedoninë e Veriut janë 8.2, në Kosovë janë 3.4 dhe shpenzimet për shëndetësi në Shqipëri janë më të ulët në rajon në nivelin 3.4% të prodhimit të përgjithshëm bruto. Dhe shpenzimet për arsim janë nivele më të ulta krahasuar me vendet e rajonit. Shpenzimet për arsim në Malezi janë 4.2% të prodhimit përgjithshëm bruto. Në Serbi janë 4%, në Maqedoninë e Veriut janë 2.7, në Kosovë janë 4.3 dhe në Shqipëri janë 2.1 ose në nivel 2 herë më të ulët se vendet e rajonit. Vetëm një reformë e thellë fiskale mund të çlirojë më shumë fonde për të plotësuar nevojat për financim në nivelin rajonal të arsimit, të shëndetësisë dhe të mbështetjes sociale.